Unë e pa nominuar për momentin, nuk më ka nominuar njëri. Do nominoj Dashnor Dikon, vdes tash ose si lagen kaçurela Dashnor Dikon dhe a humben akujt në flokët e ti. Nominoj fiksimin tim. Johnny J. Dog, qeni blona që reti, tu ata shodhat të se lagur me aku. Dhe nominoj të gjithë madista, të preferuarit e mi, të gjithë që shkruaj në Medej, që komentoj dhe që djekin Medej, jeni të nominuar. Lagu një bruni qullë, thyni akullin kokës, bëjnë një video apo foto interesante, dërgoj në faqën tonë në Facebook me Edel Benja. Është koha që të lagem edhe unë, do bëjmë flokat qërila për nese. Control.